Mira, qytetarë marshuan sot në Shkup. Drejtuesit e opozitës maqedonase, si organizator të protestës, thanë se do të vazhdojnë betejën për kthimin e lirisë. Kryetari i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, Zoran Zaev, akuzoi ish-kryeministrin Nikola Gruevski për vjedhje të parave të buxhetit, duke thënë se parat do të kthehen deri në denarin e fundit pas zgjedhjeve të dhjetorit. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Mira, qytetarë marshuan nga prokuroria e posaçme drejt ndërtesës së parlamentit në qendër të Shkupit pas thirrjeve të shoqërisë civile dhe opozitës maqedonase. Simbolika e marshit ka të bëjë me datën e sotme që është dhe fest shtetërore, 75 vjetori i kryengritjes antifashiste, por që organizatorët e shfrytëzuan për t'u kundërvën politikave të pushtetit të cilin e vlerësojnë si diktatorial. Drejtuesit e Lidhjes Social-Demokrate të opozitës i uprinin mira vetave rrugëve të Shkupit. Protesta kishte për moto kthimin e lirisë përmes betejës, siç shkruhej në transparente, ndërsa vetë drejtuesi opozitar Zoran Zaev e ritheksoi këtë se beteja do të vazhdojë siç u shpreh. Ai e quajti këtë një marsh të rinisë dhe ardhmërisë së vendit. Do ta kthejmë shtetin në duart e qytetarëve, tha zoti Zaev, duke thënë se shteti është kapur nga mafia dhe familja e Nikola Gruevskit, ish kryeministri dhe kryetari i partisë VMRO-DPMN në pushtet. Do t'i kthejmë paratë vjedhura deri në denarin e fundit, tha Zaev, duke theksuar se buxheti i shtetit nuk do të mbushet vetëm me taksat që paguajnë qytetarët, por edhe me kthimin e parave të vjedhura dhe të transferuara, siç tha, në për vende ekzotike. Ai foli edhe për ngritje ekonomike, për zhvillimin e arsimit e shëndetësisë dhe luftimin e varfërisë pas zgjedhjeve të dhjetorit. Protesta u nxit pas refuzimit të partisë VMRO-DPMN për t'i miratuar në parlament kërkesat e prokurorisë speciale që kishin të bëjnë me mbrojtjen e dëshmitarëve dhe me vazhdimin e veprimtarisë të kësaj prokurorie. Prokuroria e posaçme ka ngritur deri tash 6 raste që burimin e kanë tek bisedat e përgjuara telefonike, ndërsa zyrtarët e pushtetit janë kryesisht të dyshuarit ndaj të cilëve po bëhen hetime. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.